Të tjerët, sakt, po bënej tashve se o fundi garës edhe parashum se sri lojtare din kushen ma të preferum të publikut, kushen pak ma të fort në loje tjera, përshkak sondajve të preferum të tjera me radhe, mënej që blerandove se ka kuptu ku përshëndron parashum në publik, po e vrenë që njërës po e dojnë, po e mbështetin, edhe mënej që kej ka dhonve të besim, ka njërë ma shumë sa që duhet për me marë pozitat në rrëshme mbrana loje, së ne mënej që ajo është të lujtë shumë mirë her me Albën, her me Shqipën, varë cila pi dhez, ma shumë cila pi konvenon pak ma shumë, po që ka qëllu këto është një Shqipë cila është pak ma e fort, edhe është të dashtë e ka kuptu për mduket paka shumë tendencën e Blerandës dhe përdojnë me shfryzu për pik të veta, për pojena të veta, kurse Alba ndër të tjera vazhën me këtë farë lojën e vetë që përni nuk e ka bërë që kërkuna me na shpjegu kënë për e pëlqen, për e këna po afërkimet të ndryshme, me djemë të ndryshme, dhe me thonë që ka ndodhë edhe të më se konfirmu kur se qka është të e lojnë paka shumë në ajer për kunde që gjeset e saj, vebrat e saj e thonë krejt të kundër tënë. Edhe mënej që ndër të tjera shumë problematike prej saj, mi adhonë lejen për pëlqeme dhe qka do me bo Blerandë tjetë, kur kjo nuk e ka po hu për thëmë kur publike që ka ndjenja për Blerandën, për në anën tjetër i theke Blerandës që ti ki ndjenja për mua. Adin që është një farë manipulimi që Blerandën me bo mas Albës, sepse që ajo mënyra si qysh Alba për e mrena, për ndrysh Alba kishtë dalë shumë a për para. Pra të putu që krejt kjo ka qenë strategia e lojës së Albës, kjo... Unë mendoj që po, mendoj që ajo po tenton me përfitu për Blerandës, edhe po në shta prej herës fundi kur kanë në nominim, që në qovë se afrohet me Blerandën, aty këtu i ka kudjone mendimet e sajna, afrësit e sajna, atyra, atyra, është të vazhdu me mbajt në lojë, sepse Blerandën nuk është një lojtari thjesht, është një prej lojtarve kryesor, për cilën flitet mas shumëti, edhe ajo po që afrimiteti me Blerandën, është i dhonë për parësi në lojë dhe po vazhdojnë qatë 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 q